shqiptarin për këto çështje, pse për këtë shkak të kësaj vujtje që po rreth rrotullohet rreth liderit. Zoja Alçka, me kë dhe në funksion të kujt veprojnë të pakënaqurit e Foltorës për shembull? Përveç kësaj jo ti të shpjegoj këtë në sa të sopsa të paktën është në Elbasan. Ka një pjesë që ka qenë partia zyrtare, edhe ajo tashmë është ndar. Një pjesë e ka marr, po them, ky grupi i mesit, po flasë zoti Bardhi dhe shok, më thën, kolegët e tjerë. Të pakuzionuarit e kohës po i quajmë. Janë 5-6 grupime brenda Partisë Demokratike, jo opozitës, Partisë Demokratike. Jo grupimeve të reja. Si do të ndodhi, si do të rregullohet? Pra një thirrje, një grupim i kësaj natyre, ndoshta mund të krijojë një fuzion i këtyre copëzave të ndara. A besoni se iniciativa është përbashkuese se pikërisht për karaktere një përbashkuese po akuzoheni? Unë them që është përbashkuese. Në këtë pikë është përbashkuese të paktën. Ato që kanë mbetur dhe që kanë janë, po them kështu me këtë, më falni për termin, që janë zhbërishuar, është një pjesë e Partisë Demokratike. Është zhbërishuar, nuk mendon më se duhet të vazhdojmë me Berishën. Atëherë kjo pjesë duhet të organizohet apo do t'ia falim? A është lëvizja juaj zhbërishiste? Nuk e them, e fola për atë çfarë ka ndodhur në Partinë Demokratike, nuk po them për lëvizjen. Lëvizja është e qartë çfarë ka thënë. Po duket se rryma është ky lloj identifikimi. Jo, shpjegova, përderisa në klubin, po them në këtë klub, shahet Spaku, a ka Spaku probleme? Sigurisht që ka probleme. Spaku të iku, iku, ndoshta nuk i iku, por ashtu ndodhi, iku zëvendës kryeministri. Mendoj, i le një larushi, një veshtulli, diku ka gabuar Spaku. Por nuk ka të drejtë zotë Neza, kur ju kritikojnë që ndarje duhet të keni më të qarta edhe kur bëni akuzën, edhe kur jeni kritike edhe kur komplimentoni. Pa tjetër, po ne duhet i lëmë kohë Spakut, sepse jemi po të njëjtët personazhe që kemi votuar drejtsinë e re dhe jemi të njëjtët personazhe pak a shumë që i vijmë me gurë drejtsisë re. Ku janë këto dy agenda të ndryshme brenda një legjislature, brenda të njëjtëve njerëzve me të njëjtën staturë politike? Do të thotë sepse drejtsinë e re detyrimisht e keni votuar një zëri të gjithë. Dhe edhe zërat, mfal, po dhe mbarova zoti Nesa, mfalni, edhe zërat që këta tani po bëjnë një ndarje të re, shumë i gabuar dhe është thjesht anatemuse dhe kërkojnë fajtorin aty ku nuk është fajtori. Fajtorin do ta kërkojnë në datën 26 korrik në Parlamentin Shqiptar me atë çfarë ka ndodhur me kodin zgjedhor, i cili fund fundit ia dha ndoshta minimumin, po them vetëm minimumin, 12 mandate.